20,000 banorëve të zonës së Saukut në kryeqytet ju sigurohet energji pa ndërprerje dhe me cilësi. Kreu i qes shpërndarje Said Dollapi tha se shumë shpejt në stacionin e ri në këtë zonë do të vihet në funksionim. Brenda 2-3 ditëve bëhet mbyllja totale e projektit të investime në rrjetin 20 kV në tension të mesëm dhe në tension të ulët në përgjithë zonën. I rregullon shërbimin për një numër të konsiderueshëm konsumatorësh dhe 20,000 konsumatorë. Qes shpërndarje po ndërpret të gjitha lidhjet e palishme në këtë zonë, masat e marra nga kompania. Sipas administratorit të qes shpërndarje, kanë bërë që të ulet niveli i humbjeve në rrjet. Nga janari dhe deri tani, krahasim me vitin e kaluar, humbjet janë ulur në total rreth 5%, që do të thotë është rritur faturimi me rreth 156 milion kilovat energji elektrike. Dollapi tha se janë marrë masat që kompania të ketë mundësi të importojë humbjet në rrjet, duke rritur garancinë e furnizimit me energji të qytetarëve.